Përshëndetje të nderuar të rishikues, nëntori nisi me numër rekord viktimash dhe të infektuarish, ndërsa testimet mbeten në të njëjtin nivel. Ndërkohë, java që lan pas u mbyll me 41 të vdekur. Autoritetet shëndetësore raportuan shifra të larta rastesh të reja në Tiranë, e cila mbetet vatra e COVID-19. Një nëntori ka shënuar një rekord të ri sa i përket të prekurve nga COVID-19 në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit, nga 1472 testime, kanë rezultuar pozitiv 327 qytetarë, ndërsa fatkesisht 9 të tjerë kanë humbur betejën me COVID-19. Ndërsa muaj nëntor nisi me rekord viktimash dhe të infektuarish, virusi COVID-19 mori 41 jetë javën që sapo u mbyll. Nga rastet e viktimave të kësaj të diele, moshat nisin nga 44 vjeç e deri në 78. Në fakt, kurba e të infektuarve dhe viktimave nisin gjitjen që në mes të shtatorit e përhapja koronavirusit është gati e pandalshme. Në 14 tetor, numri të prekurve kapi shifrën 203, e prej asaj dite ka njohur vetëm rritje. Autoritetet shëndetësore raportuan se në 3 spitalet COVID po trajtohen 293 pacient, 14 prej tyre në terapi intensive, nga të cilët 5 të tjerë janë në gjendje të intubuar. Tirana, si pas raportit zyrtar të autoriteteve shëndetësore, mbetet vatra e COVID-19, me plot 152 raste pozitive, ndërsa harta në qytetet e tjera mbetet e njëjtë dhe më pak raste. Po ashtu, në 24 orët e fundit janë shëruar 57 qytetarë. Teksa shifrat e të prekurve dhe viktimave në COVID-19 në vendin tonë po rriten, familjarët shprehen të shqetësuar për të afërmit e tyre që marrin trajtim. I tillë është edhe rasti i një zonje, e cila mes lotësh tregon për ABC-n se nëna e saj, 85 vjeçare, po lufton me vdekjen dhe askush nuk jep informacion prej disa ditësh. Keni ndonjë të afërm? Po. Kam nënën time. Edhe është në gradën e fundit. E këtu s'të lejnë as ty, as ti shikosh. Po ajo është me smundje të tjera, edhe rrobë se bebi janë gjitë në COVID të ashi. Po unë jam bërë pishman që e sola këtu, se majtë anë shpitimet i dilë të shpirti. Sa, qëfar moshe ka? 85 vjetë. Sa ditë e shëndronë në spital? E kisha në urgjenca 4 ditë. Ishte me temperaturë edhe e kishte oksigenin e ullët. Pasaj i bënd tampon edhe thanë me demek që ashu, ajo s'ka as COVID asgjë, ajo ka vetëm tumor, se ishte me kancer, paralizuar me tëra, po këto janë gjitën kotë tashi, dhe unë me ato bia mend, veta i sola në këta. Më mile t'i kishtë atë shpirt i shpitim. Thonë që s'keni as një lojë informacioni për gjendje saj shëndetësore, keni të nduar të flisë një... Po, më mori tashi doktoresha, në telefon thash gjendja shumë e rëndë, tashi po pris ta marë prap, ti them ta marë të gjallë në shpirt, qëta le këtu? I ropë se bebi asaj, kovita, kovita, jo, ku është, 4 orë, 4 ditë ma bajtë në atje, i bëni vetëm një serum, asë një shërbim, ku e kanë shërbimin këta, ju ropëshin maskat. Në e të shkuar, e? Ropë, po që të shkuar, ajo është momentet e fundit, kanë këta, asë një loj shërbimi nuk kanë, e lanë 4 orë atje nuk bintë ambulanca, asë një loj shërbimi, gënjejnë të tërë, ma shtrime janë, të tërë gënjështar janë. Dalin atje, kemi këte, asje s'kanë. Aktori humorit Koço Devolin do t'i shtruar në spitalin infektiv në intubim pasi gjendja e tij u përkeqësua mbrëmje në shkuar. Ai u dërguar në spital si infektuar me COVID para 10 ditësh dhe të shtunën pasi doli tamponi i dytë konfirmoi se ishte negativ. I biri Genz Devoli rrëfeu për ABC-n, gjendjen e tij shëndetësore dhe faktin që vuan edhe nga leucemia. Ndërsa Pullum Pipero, i cili e ka mbikëqyrur Koçon, thotë se edhe në rastet kur tamponi del negativ, pacientin nuk mund të konsiderohet i rekuperuar plotësisht në rast se ka sëmundje të tjera. Koço Devoli, regjizori e skenaristi 74 vjeçar, ndodhet në gjendje jo të mirë shëndetësore. Ai është i shtruar në spitalin infektiv të Tiranës dhe aktualisht ndodhet në intubim. Koço Devoli fillimisht u dërgua në spitalin COVID-1 para 10 ditësh pasi rezultoi infektuar dhe vetëm të shtunën doli që andej pasi gjendja u përmirësua e gjithashtu tamponi i dytë i rezultoi negativ. Por për pak orë gjatë qëndrimit në shtëpi, gjendja shëndetësore e aktorit u përkeqësua dhe familjarët janë detyruar ta dërgojnë atë sërish në spital. ABC News kontaktoi me të birin Genz Devoli, i cili tha se mjekët i kanë njoftuar se aktori në këtë orë të fundit, por reagon mirë dhe është duke u trajtuar për pastojat e sëmundjes, pasi sipas tij,
aktori vuan edhe nga sëmundja leukemis, prej së cilës vuan prej disa kohësh. Tani, për aq sa më kanë informuar dhe ti unë, gjendja është e qetë, është stabil. Pra, ka përmisim të situatës? Besoj, ose më thanë që trupi po reagon mirë në këto momente. Për mora të kundërtën që është negativ në koronavirus. A, është negativ? Po, ta së mundje tjetër një formë leukemie që e kapi që në fillim, vendosta besoj, ose mendoj që mund tjetë që shkasu dhe ashtuja për të shtimi të shëndet. Të mbrëm, deshëm ta meni në shtipo, po e pam që gjendja e ti nuk ishte dhe aqë mirë për ta mbajtë në shtipo. Komunikimet me mjekat e spitalit, si janë, i keni të vazhdueshme? Po, me një farë mënyre po. Kryesisht, janë përgjigjur, kemi kontaktuar, kanë qenë shumë disponibël. Po, të themi kështu. Pra, momentalisht, kam marrë që kur mori lajmin, vetëm motra shtyrë, mamaja e mbajtëm për momentin, i thamë që është akoma shpejt për të ardhë. Kur mund të dali nga spitali, duke marrë parasysh që edhe gjendja e tij shëndetësore paraqitet më e stabilizuar, pra një kohë parafërsisht se kur mund të dalë. Këtë lloj informacioni ende nuk e kemi sa kohë do t'i duhet që këtë përmirësohet. Ndërko, ABC News ka siguruar edhe një foto të aktorit brënda spitalit infektiv në kratë mjekut infekcionist Pëllum Pipero. Ky i fundit tha për ABC News se edhe në rast se pacientët dalin negativ, ata nuk mund të konsiderohen të rikuperuar plotësisht në rast se kanë sëmundje të tjera. Koço Devole është një nga personalitetet më të njohura të humorit shqiptar. Përveç se është një aktor, Devole është karikaturist, skenarist, regjisor dhe prezantues spektaklesh. Rolet e tij në skenë dhe ekrane janë nga më të njohurit për publikun shqiptar. Sa i përket situatës në spitalin e ri COVID-3, aty ndodhen të shtruar rreth 15 pacientë, të cilët paraqesin gjendje të qëndrueshme. Spitali COVID-3 do të veprojë si spital mbështetës për dy spitalet e tjera COVID, për ata pacientë të cilët negativizohen apo janë përmirësuar klinikisht. Si është bërë ditur nga Ministria e Shëndetësisë, struktura e re në ish repartin e kirurgjisë brenda ambienteve të qesotës ka një kapacitet për 150 shtretërish dhe një njësi reanimacioni. Po ashtu, të gjitha dhomat e COVID-3 janë të pajisura me respirator, oksigen dhe monitor. Janë 10 mjek infekcionistë që do të ndjekin gjendjen shëndetësore të pacientëve, si dhe mjek e infermierë të cilët kanë kryer edhe trajnimin disa mujor në spitalin infektiv. Një pacient 52 vjeçar me COVID i ka dhënë fund jetës mëngjesin e sotëm, ai është hedhur nga dritarja e dhomës së katit 4 në sanatorium. Për këtë ngjarje të rëndë reagoi vetë drejtori i këtij spitali, i cili sqaroi se prangjonaj nuk ishte shfaqur asnjë problem psikologjik, por ndryshe kanë deklaruar mjekët në polici. Brenda 3 muaj, tre pacientë të konfirmuar pozitiv me COVID-19 e të shtruar në spitalin Shefqet Ndroqi, janë vethedhur nga kjo godin, duke ju shkaktuar vdekja e menjëhershme. Mëngjesin e kësaj të diele, rreth orës 30 minuta, 52 vjeçari nga Tropoja, Prenk Gjonaj, u vethodh nga kati i 4, ku merrte mjekim prej një jave. Ai u shtrua më 25 tetor në katin e 4 të sanatoriumit, aty ku marrin shërbim pacientët që janë në gjendje më të rëndë. I tillë ishte edhe rasti i 52 vjeçarit me origjinë nga Tropoja, në gjendje të rënduar psikologjike. Ai është hedhur nga dritarja e dhomës, ku qëndronte i vetëm. Policia është lajmëruar në orën 3:10 të mëngjesit nga stafi i spitalit, por dyshimet janë se pacienti është hedhur më herët. Edhe pse ky është një rast në përsëritje, drejtori i këtij spitali i shmanget pyetje se cila do të jenë masat që do të marri në vijim për të parandaluar ngjarje të tilla kaq të rënda. Rasti i tretë, çfarë masash do merren për këtë spital? Është momenti të respektojmë dhimbjen e familjarëve si dhe dhimbjen tonë. Por ndryshe nga dy ngjarjet e tjera, për të sqaruar opinionin publik, këtë herë doli vetë drejtori i spitalit.
mjeku Perlat Kapisyzi deklaroi shkurt se pacienti nuk kishte shfaqur probleme psikologjike gjatë trajtimit shëndetësor. Sipas të dhënave të disponueshme që ne kemi, që nga shtrimi dhe deri në momentin e fundit, pacienti nuk paraqiste ndryshime apo shenja psikologjike jo normale. Por ndryshe është deklaruar pranë efektivëve të komisariatit numër 1, që ka nisur hetimet për rastin në fjalë. Burime sqaruan për ABC News se mjekët kanë deklaruar se pacienti, dy ditët e fundit, kryente veprime të pakontrolluara. Familjarët të afërm të tij kanë treguar se ai nuk është kuruar asnjëherë për problemet e shëndetit mendor. Preng Gjonaj është viktima e tretë gjatë kohës së pandemisë në këtë spital. Më 13 gusht u hodh nga kati i tretë, 29-vjeçari nga Durrësi Gino Koça. Pas 3 javësh i dha fund jetës 65-vjeçari nga Klosi Hasan Mira. Pas kësaj ngjarje, stafi mjekësor i këtij spitali hodhi iden që në dritare dhe balkone të vendoseshin kangjella mbrojtëse. Kryeministri Edi Rama është detyruar të prezantojë antarët e komitetit të ekspertëve në luftën ndaj pandemisë. Kreu i qeverisë ka hedhur kështu poshtë pretendimet e Lulzim Bashës, që thotë se ekspertët janë thjesht një fasadë pasi vendimet i merr kreu i qeverisë. Lideri demokrat sërish e akuzoi për keq menaxhim duke ngritur alarmin se spitalet janë në kolaps. Para se të flistim ne dhe kanë kërkuar rritje. Kryeministri Edi Rama i ka kthyer përgjigje kundërshtarit të tij politik Lulzim Basha, i cili e akuzon prej kohësh se vendimet mbi situatën e pandemisë nuk i merr komiteti i posaçëm i ekspertëve, por vetë ai. Janë një fasadë për keq menaxhimin dhe dështimin e Edi Ramës me pandeminë. Kreu i qeverisë ka publikuar këtë video ku prezanton secilin nga anëtarët e kësaj strukture shëndetësore. Mira Rakacolli, prej vitit 1986, mjeke neurologe në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, profesoresh Najada Çomo, shefja e shërbimit të sëmundjeve infektive në QST, gruaja që sot shqiptarët e identifikojnë si heroinën e të sëmurve me COVID-19. Ky prezantim mbi formimin profesional është bërë për çdo ekspert, ndërsa ka dhe një akuz për Lulzim Bashën. Këto personazhe në fakt i njeh pothuajse e gjithë Shqipëria, kushdo që ka marrë trajtim mjekësor prej tyre, por këta njerëz nuk i njeh vetëm Lulzim Basha, të cilit sëmundjen ngjitse të shpifjes nuk mund t'ia shëroj dot asnjë prej këtyre profesorëve të nderuar, të cilët ai i konsideron si fasadë dhe të pavërtet. Pas këtij reagimi të bërë në profilin e kryeministrit Edi Rama në Facebook, Lulzim Basha e akuzoi sërish për keq menaxhim të situatës së pandemisë. Rama ka humbur çdo kontroll mbi pandeminë. Kemi testimet më të ulta në Europë, numrin më të ulët të mjekëve dhe spitalet në kolaps vetëm sepse ai nuk heq dorë nga vjedhja me inceneratore konsensione. Pasi shkatroi ekonominë, tani ai po shkatron jetën dhe shëndetin e njerëzve. Që prej nisjes së pandemisë së koronavirusit, kreu i opozitës ka kërkuar testim masiv të popullatës, ndërsa së fundmi edhe kreu i shtetit është shprehur se është domosdoshmëri një rivlerësim të situatës dhe masave të marra deri më tani. Rektori i Universitetit të Tiranës Artan Hoxha me anë të një videomesazhi u garanton studentëve që janë marrë të gjitha masat që mësimi online të jetë efektiv. Ky është një fillim viti i ndryshëm, i diktuar nga situata e përgjithshme e zhvillimit pandemisë për shkak të përhapjes së virusit COVID-19. Dhe që na ka detyruar të riorganizohemi dhe të përgjigjemi në interes të mos ndërprerjes dhe zhvillimit proceseve akademike në kushtet e imponuara. Në këtë situatë të pazakont, por të përkohshme, ruajtja e shëndetit tuaj është prioritare. Universiteti i Tiranës ka marrë masat e nevojshme për të garantuar mbrojtjen e shëndetit të studentëve, personelit akademik dhe staf e vendimës. Autoritetet dhe organet drejtuese janë angazhuar për të marrë përsipër përgjegjësinë e garantimit të proceseve akademike, pavarësisht vështirësive dhe të papriturave që do të krijohen nga kjo pandemi. Universiteti i Tiranës ka hartuar rregulloren institucionale për mbrojtjen nga përhapja e virusit dhe secila njësi kryesore
ka marrë masat në kuadrë të saj dhe udhëzimeve të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Ministrisë së Arsimit për zhvillimin e proceseve mësimore. Universiteti i Tiranës ka përcaktuar platformën me të cilën do të zhvillohet mësimi si pas udhëzimeve të përcjella për aq kohë sa do tjetë e nevojshme, duke besuar që do të rikthehemi shumë shpejt në auditoret tona. Ndotja në pyllin e sotës e ka transformuar totalisht zonën që njihet si mushkërie e qytetit të Vlorës, nërsa aty vazhdon edhe prerja e pemëve. Në një intervistë për ABC, ambientalistët bëjnë përgjegje se edhe pushteti mendon që nuk ka arritur të parandalojë këto probleme. Cilësohet si mushkërie e qytetit të Vlorës. Erozioni është një nga shkaqet kryesore që ka dëmtuar pyllin, por problematikat më të mëdha mbeten depozitimi mbetjeve dhe prerja e drurve. Për këtë qëllim kërkohet padyshim një menaxhim sa më efikas kryesisht nga pushteti vendor. Ambientalisti Simo Ribaj thot se bashkia e Vlorës ka dështuar në menaxhimin e pyllit të sodës. Për mendimin tonë është defekti bashkisë, sepse bashkia ka detyrim të furnizojë me dru zjarri të gjithë ata qytetarë që kanë nevojë, por të bëhet menaxhuar nga bashkia, ndërkohë që bashkia për këtë s'ka bërë asnjë gjë deri më sot. Nga ndotja, pylli ka marrë pamjen e një landfilli. Plera gjen kudo, nga të gjitha llojet. Pylli është kthyer në një landfill, landfill ilegal. Dhe hidhen lloj soj mbetjesh. Kush ka mundësi dhe ka mbetje vjen dhe jetë këtu. Derdhja e mbeturinave pa kriter nga operatorët turistik e ka dëmtuar ndër vite. Qofse s'ua merr bashkia të mundohen të çojnë vetë atje ku janë koshat, se nuk është zgjidhje kjo të ndotësh pyllin. Një tjetër faktor sipas Ribajt është faktori klimaterik. Ndryshimet klimatike që po trokasin në gjithë planetin tonë, në çdo vend, pothuajse të gjithë i ka gjetë pa përgatitur sepse janë gjëra të reja që po ndodhin, fenomene të reja të natyrës. Të paktën në 30 vitet e fundit në këtë zonë është abuzuar pafundësisht dhe nuk është ndërhyrë, duke krijuar një situatë alarmante ndotjeje. Pas shumë vitesh në izolim dhe pas një investimi, në fund ka filluar puna për hapjen e rrugës së fshatit Brisë në Tropoj. Por nuk janë këto problemet e vetme për këtë fshat. Ndjeki materialin. Të përsekutuar nga të gjitha sistemet, banorët e fshatit Brit në zonën e Nika i Merturit të Tropojës, më në fund kanë arsye të gëzojnë. Rruga vetëm 5 kilometra e shkatëruar ka nisur të riparohet. Kilometri i parë ka përfunduar dhe përpunohet me intensitet dhe që pjesa tjetër të përfundoi deri në fund të vitit. Ky fshat do vazhdoj jetë normalisht me rrugë automobilistike, me energji elektrike, do jetë më afër shërbimeve të komunitetit. Si me rrugë, si me shërbime shëndetësore, elektrike e të tjerë. Ma mirë si s'ka si me konë se me në rruga makinë, se me kanë më buët gjitha gjonat. Dhe përpate bëgjet, përpate lek, se transport me kolon mas për gjitha gjonë. 100 banorë që kanë betur në këtë fshat, prej 2 vitesh, nuk kanë as energji elektrike. Bashkë me rrugën e makinës, do ju sjellim edhe infrastrukturën e re të energjisë elektrike, do ju sjellim transformatorin, pasi ky fshat prej 2 vitesh, transformatori i këtij fshati faktikisht është i djegur dhe për arsye të mungesës së transportit nuk është bërë mundur transporti i tij për të ardhur në vend apo të vjetit për të demontuar. Fshatin ton sapo jashtë edhe elektrifikimi i dritave në 67. Kjo zonë është një perlë turistike dhe një nga rrugët që të çon nga Bishkët e Tropojës drejt atyre të Shkodrës. Së fundi për këtë edicion lajme është hapur për publikun shkodran, ekspozita e fotografes dhe ish volejbolistes Valbona Qyku. Këtu dhe ndajemi bashkë, mirë pafshin. Oborri një shtëpie modeste në Shkodër, të mirë pret me një tabel të pazakon për atë zonë. Në odën e Rozafës, Valbona Qyku Lisha, ish volejbolistja e Vllaznisë, hapi ekspozitën e saj personale të fotografisë me perlat e kurorës shqiptare. 40 fotografi të frumëzuara nga udhëtimet e saj në përbjeshkat e Shqipërisë dhe jo vetëm. Për mu ka kenë marë rëndësishme me pru që kam pa unë edhe pse ka kenë hera parë, njerëzit që kam pa, emocionit që kam pa, emocionit e mija personale. Kur banë fotografia, atë emocion që linë me a transmitu shikusit, ose më thanë fotografi. Një lirizëm i shkëputur për mes imazhit, ku vrazësia e bishkëve të vënamuna dhe plantacionet e livandos, gjyrat e livadheve të Alpeve, e dashuria e fëmijëve, fusi në një labirint porallor,
që vetëm natyra ta ofron. Kur janë disa gjëra shumë bukura që njerëzit thonë as kështu as normalisht shkon aty dhe asnjëherë nuk e arrin atë, domethënë nivelin që ti ke menduar që janë. Në këtë rast e kanë super, ka kanë më të madhe emocioni që kanë një dhe bukuria që kanë pa. Kështu që kam kanë shumë shumë imagjepson. Prej, edhe i tashti që i flase, që i kujtoj, unë kam emocion. Dhe më thonë, njërë absolute, ja këshëlloj gjithë njerëzve. Roza Fashputa, tregon se si lindi ideja e hapjes së galerisë. Ishte në fakt një vendim i marrën mas një trishtimi që i pata, kjo shtëpi u doq para 3 vjetëve, edhe kur e pash ashtu në atë gjendje të mjerueshme, thash, okej, okay, unë do t'ja jap prap jetën edhe energjinë kësaj shtëpi. Fotografja Valbona Çuku Lisha, ka 3 vite që është kthyer në Shqipëri pas viteve të shumta në emigracion. Ekspozita e saj do të qëndrojë e hapur deri në fund të nëntorit.